Një tjetër aplikacioni i enkriptuar që përdor bota e krimit është zbërthyer nga autoritetet e drejtësisë. Një operacion ndërkombëtar i koordinuar nga Europol çoi në arrestimin e 10 personave në disa vende të botës pas zbërthimit të bisedave në aplikacionin Ghost. Aplikacioni Ghost në Australi përdorej për të koordinuar komunikimet sekrete të anëtarëve të një sindikate kriminale shqiptare, thuhet në një prej mediave australiane. Po ashtu, nga ky aplikacion, pritet të zbardhen komunikimet mes grupeve kriminale për vrasjet e pazbardhura ende, trafiku i drogës, atentatet dhe shumë ngjarje të tjera. Në hetime, fal këtij aplikacioni janë përfshirë edhe politikanë dhe biznesmen shqiptar. SPAK do të hetoj kush janë ata, madje priten arrestime të zyrtarve të rangu të lartë. Disa veçori të shërbimit Ghost, i cili u shfaq për herë të parë në skenë në vitin 2021, e bën atë shumë tërheqës për kriminalët, sipas Europol. Përdoruesit do të blinin një telefon të personalizuar në vend që thjesht të shkarkonin aplikacionin në telefonin e tyre. Përdoruesit mund të merrnin telefonin Ghost pa dhënë asnjë informacion personal ose një numër telefoni ekzistues, duke e bërë atë 100% anonim. Europol tha se Ghost përdorte servera të fshehur në Islandë dhe Francë, ndërkohë që themeluesi i tij ishte në Australi.